i papërshtatshëm. Sot, nesër, e pas nesër, që t'i jepet kjo goditje, ky sinjal nën brez, SPAK-ut, GKK-s, drejtësisë së re, në fakt, aspiratës së gjithë shqiptarëve. Pres, në fakt, pres sot nga parlamenti që ta marrë në shqyrtim, dhe në fakt, ky është testi i moralitetit, i mbështetjes, i mëshirës po të doni ju ndaj protestuesve, dhe mbi të gjitha i mbështetjes ndaj drejtësisë së re. Do të shohim dhe këtu do të jeni, besoj do të kuptoni gjithçka. Zotaritia, jeni në dini që do riaktivizohet të grupi që para shumë muajsh nisi për të bërë disa ndryshime në reformën drejtësi, por që për shkak të ndërkombëtarëve ai u bllokua. Jeni në dini që do riaktivizohet ky grup? Kam asnjë lloj dienie, dienia e vetme, që është jo vetëm imja, po është edhe besoj edhe publikut, është fakti që tashmë ka rënë në një pazar të errët, të fshehtë për të bërë ligje të cilat prekin çështjet më të rëndësishme, drejtësinë po të doni ju, amnistinë po të doni ju, reformën zgjedhore po të doni ju. Dhe për sa kohë që çdo gjë është në anonimat, është në errësirë, është e mbyllur mbas perdeve, asgjë e mirë nuk vjen kjo për shqiptarët. Zotë Beja, a keni frikë se kuvendi zëja u pranoj fare këtë amandament për shkak të afatit kohor? Unë nuk kam frikë, unë ndjek procedurat, isa, shumë i që pa bërë pyetjen. Unë jam i vetmi deputet, në fakt, që kam marrë pjesë edhe në mbledhjet e komisionit ligjeve kur zhvilloheshin online, e kam depozituar atje, e kam relatuar, e kam sqaruar, kam kundërshtuar madje mani mend amendamentet që nuk i dilte për Zot as Plaret Ndreca, as Ulsi Manja në komision të ligjeve, i kam depozituar edhe sot, sigurisht që nuk më bën çudi me këtë shkelje procedurash dhe rregullash dhe sidomos me këtë pazar që bjen dakord të shkelin rregullat për të mos nxjerrë në dritë amendamentet, të cilat testojnë në fakt qëndrimet realiste dhe testojnë moralitetin politik, çdo gjë mund të ndodhë. Unë kam ndjekur procedurat, e kam depozituar, si që shifni edhe ju, është e protokolluar, si pas gjitha regullave, pres, jo vetëm që të futet në procedur, jo vetëm që të diskutohet, po mi gjitha të mbaj një qëndrim politik, që t'i hapen petët lakrorit të hidhur që po i gatuin shqiptarve. Falenderit.